Edhe atëherë kam fillu të punu, shkosha nga shkolla, punosha në restorant hostess, e di me ullë njerëzin tavolinë. Atër tu rrit edhe i thosha, kam nevoj për ma shumë lek, më futen me hap telefonat, me marrë orders. U rrit edhe aty, thash, du ma shumë lek, thash, tani kam punu për ju për shumë vite, thash, du me punu kamarier ose banakire. Okej, më thanë, gjeni një person me punu të telefonat, edhe po e gjete, të fusim kamarier ose banakire, unë gjeta shoqen time. Thash, e kam gjetë, nesër më nënë. Edhe e kisha nevoj për punë. Ajo hynin telefona, mu më dhanë 2 ditë kamariere, e 3 ditë banakire, të bari. Aty u knaqa. Vishin celebrities, ullshin bar, u isha... Që ki punu të Alby? Gjitha. Kamariere, banakire, hostess, të hap telefona, butiks, ka punu dhe të Zara. Puna nuk është morë. Jo më hiq, më ka pëlqy. Edhe unë në fillim të ndosha punu nuk... Jo, punosha 2-3 punë, shkosha nga një restorant, masi më gjes punosha për shembull kur marrova shkollën, punosha në butik të vogël, jewelry butik. Okej. Punosha aty. Nga aty në ora 4 shkosha te restoranti deri 11 natës. Okej. Banakire, kamariere, 2 ditë banakire, 3 ditë banakire, 2 ditë kamariere. Në gjes punosha te butiku.